Përshëndetje gjithëve, mirë se erdhët në këtë review. Para se të filloj me review, mos harroni të bëni subscribe. Sot do kemi për review një GS çartuar me XR dhe kemi pikërisht re 1200 SRS të BMW-s. Ky është i vitit 2015, është një motor që po ashtu si GS-ja atyre viteve ka 125 Nm/m tork dhe 125 kuaj fuqi. Normalisht ky është me Akrapovic, mund shkoj pak më shumë, mund shkoj te 135 kuaj fuqi dhe një tork 125 Nm/m, 130 Nm/m tork. Është një motor që është sport touring, ndryshon nga GS-ja sepse GS-ja është thjesht touring, kurse ky i afrohet më shumë XR-s. Është sport touring, pra është diçka e mesme. Nuk është aq i fuqishëm sa XR-ja, se XR-ja është shumë sportiv, po është fix motor sport touring i BMW-s. Ky është me frena Brembo, edhe para edhe mbrapa, sistem frenimi Brembo. Është me transmision, nuk është me zinxhir, po ashtu si GS-ja. Ky është me quick shifter up and down, ndryshe nga GS-ja e këtyre viteve që shumica nuk e kanë up and down quick shifterin, ky e ka up and down dhe është normalisht me slipper clutch, që edhe kur t'ulesh marshet nuk rrëshket. Regjistrimin e amortizatorëve e ka elektronik. Zakonisht GS-ja atyre viteve mbrapa mund ta ketë manual, po ky e ka elektronik në të dyja krahat. Për sa i përket opsioneve, nëse do shohim opsionet që ka në groskot, ka disa modsa. Ka dinamik, ka user që i vendos sipas konfigurimit përdorësit, se që do na ik. Ka rain dhe road. Këtu normalisht tregon kilometrat, tregon xhirot e motorit, që ky nuk është se ka shumë xhiro si motor. Edhe ka cruise control. Po ta shikoni e bën on dhe off dhe nëse do ta ngresh ose ta ulesh shpejtësinë. Ka tripet që normalisht faqen këtu. Info, ABS-i on ose off. Po ta shikojmë shenjën e ABS-it. Edhe traction ja bën on ose off këtij. Edhe regjistrimin manual të amortizatorëve, po ta shikoni. Okej. Këtu vendoset GPS-i, shumicën e rasteve. Dhe si motor është goxha i pashëm, pra siç e thash, ngjan edhe si XR edhe si GS-ja. Më shumë do flasim nesër për këtë motor, se në vend kaq opsione ka, i bi si të prezantojmë GS nga fillimi, kështu që nuk po harxoj shumë kohë me këtë pjesën. Ta shohim pak nesër si është si motor. Okej, shohim pak nesër tani këtë motorin. Si pozicion, timoni më duket pak larg. Po kam përshtypje që për sport touring është goxha mirë. Dhe shohim shumicën e këtij motori në autostradë, se nuk është se është një motor për kthesa, që themi hajt ta provojmë në kthesa. Është një motor më shumë për rrugë, pra nuk e kanë problem fare të bëjnë rrugë. Edhe kthesat i do të gjëra, jo për shembull të shkojmë qaf krap ne me këtë. Nuk është për kthesat ngushta. Se ka edhe fuqi shumë normalisht. Një zhurmë shumë bukur. Një gjë që s'më pëlqej ka të ky, që po e them direkt, është pozicioni i trupit. Do t'i kishe pak duart e gjata, t'ishe të paktën këtu. Mendimi im. Mendoj që për persona që janë gjatë, do ishte goxha më i rehatshëm. Unë se jam shumë i shkurtër, po duke marrë parasysh që është sport touring edhe ta ketë pak t'ulur. Po kam përshtypjen se po ta kishe timonin pak më sipër do ishte më i rehatshëm. Ose thjesht jam unë për këtë motor. Varet me të përshtatet më është. Po kështu më pëlqen se shumë i qetë si punim, si motor. Ndryshe nga GS-ja, se zakonisht GS-t, edhe ky ka grup GS-ja, prandaj po habitem, se zakonisht GS-t kanë atë zhurmën që po sikur kanë dalë nga faza gjithkohë, që bën grr. Ky që ka goxha i qetë në krahasim me GS-t.
Edhe quick shifterin, zhurmën e quick shifterit e kishe shumë bukur. Ja, dhe dëgjojmë tani që të dalin në stratë. Gjuhat besoj sa plaset bukur ka. Nëse do vendosit merrni këtë motor, një gjë që duhet pas parasysh është që frenat da shkëndru alkooli. Është një servis që bëhet dhe vetë, dhe është ndër servizat më të lira që mund bësh faktikisht për motorin. Nga kuptoj është që freni më afrohet shumë me gishtat. Shkamër mi, ka shkamër. Doja të ekvilizoja cruise controlin. Pa. Këtu, pi kafe këtu mbrapa, po doli gropa nuk do pish. Edhe po t'kaloj kamioni, se na shmendër në të momentet pa limit. Ja. Vet pasagjer, dhimi shofer. Rrat. Asë të tokë. Po dush më këtë pesho. Po desha rritë në kom, merë ka era. I kafe. Jemi pak si me shkurtra, dhe na erdi pak si pa pritur kë review-ja. Po ecim ma bashkë që jemi me 110 km në orë në të slash, që nuk është apetik shpetare. Në shkurtra sa mundish gjithmonë edhe të paktën trupin e motorit të mbaj edhe po s'pata gjë të këmbët se kanë fillu dhe komente duke thonë kishe edhe kur te pungën dhe në full leather nuk ka si gjë të keqe në mbrosh sot për shembull që jam pa mbrojtje do fillojnë komentet ja si del pa vesh. Njerëzit nuk naqen asnjëherë, kështu që po të rish duke pa komentet, s'do kishim po fare këtë që po bëjmë. Aksident në motor. Nuk lëvizet ma pa pajsh në autostradë, nuk lëvizet. Se det për të marru punë edhe marru punë mirë.
Lidhje rrugës dytësore, ka rrugë dytësore sa duça nepër papaq. Nuk është ideja që hajde shajmë papaqin, se papaq kemi gjithë, edhe unë kam një papaq në shtëpi. Ideja është që me papaq, me motor të vogël, 50 kubiksh, 100 kubiksh, nuk dilet në autostradë. Se ti ezën avash vjet tjetër i shpejt, nuk është autostrada për test 50-60. Nëse e ndërpresim këtu dhe do e nis në qafkrap, do e nis te pjesa lart pasaj. Nuk është se do eci shumë për të palos në kthesa me këtë, thjesht ta shohim pak sa toleron në për kthesa. Ta shohim pak a është i rehatshëm apo jo. E mbyllim këtu dhe vazhdojmë për 10 minuta kthehemi prap. Okej, e vazhdojmë pjesën e ngelur tani me qafkrap. Nuk e di sa bateri do ta mbaj kamera, po shpresoj të na mbaj deri sipër. Ato që thash në fillim për pozicionin e trupit, realisht kur mësoke nuk qeka shumë keq. Nuk ka mirë. Edhe për kthesa i manëvrueshëm. Jo perfekt fare, po mirë, se është pak shasi e gjatë. Krahasim me Tracerin, Tracer është më mirë se ky. Tracer nuk është kaq shumë i rehatshëm sa që është ky. Ky është goxha më i rehatshëm. Nuk është se qeka keq edhe për kthesa. Edhe ky zhurmën e quick shifterit shumë bukur. Unë kam thënë që GS-ja për quick shiftera për mendimin tim është më i miri. Ndoshta një ndër më të mirë, se ndoshta ka edhe më të mirë. Unë ka pëlqyer shumë BMW-ja me quick shifterin, edhe Tracer kishte super quick shifter, super zhurmë dhe i ndronte shumë mirë. Kjo pasa zhurmën e bukur, edhe ndrimin goxha të mirë. Normalisht GS-ja e ka, nësa di unë e kanë nxjerrë për herë të parë, kështu që ja po ta ngjojmë. Edhe për poshtë. Sa kollaj që mblidhet si motor, gjithë kjo peshë që ka. Sa shpeti mbarogan gjirot, që ka si në C, nuk ma priste me hinë ati mbaronin ka shpet. Goxha i mirë, tjerë shpërture gjata jashtë Shqipëria, edhe brenda Shqipëria mirë është, ka një konsum goxha të ullët, 4.5 litra, 5.5 litra për 100 km, varet dhe nga trafiku normalisht, po për një motor ka ishtë madh, ta ketë konsumin mesatarisht 5 litra për 100 km, është shumë mirë. Këtë sjell edhe pasja e pak xhirove. Pa ta shikojmë, për shembull, ky ka 10.000 xhiro në total, te 8.5-9 e kap redline, se thash deadline. Dhe prandaj besoj që kanë një gjatësi shumë si motoro. Nuk para njifen në Shqipëri, domethënë në Shqipëri këto i shef në shitje që rrini vit 2 vjet aty, nuk i blen kush vetëm na një që i njeh, ose na një huj. Prandaj edhe vendosa ta bëj review pikërisht të motor, sepse është motor i veçantë, nuk njifen në Shqipëri, por realisht është goxha motor i mirë. Nëse do marrë sport touring, më mirë merr këtë se sa XR. XR-ja është sportiv, kodja fusin që është sport touring, se është shumë sportiv. Ky është sport touring tamam. Domethënë unë po vrisja mendjen kë ka BMW-ja sport touring, po ka pikërisht këtë. XR-s nuk i them, më thon drejtë, nuk i them dot sport touring. Është shumë sportiv për të pasur atë touring bravo. Përse ky fix sport touring. Si VFR-ja 1200 e Hondës, pra shumë të rrejshme. Mos gabofsha, VFR-ja 1200 e Hondës është V4. Do shë ja full scout, po mbaj mend që ka pas
Një model V4, 800 në 1200. Po ky që ka fiks 1200, se nga rastis të provoj 1200 Cross Runnerin, Cross Touring se ka. Edhe është pothuajse një dia ndjesi. Si zhur makine, si kur me qenë nga klasë e paska këtë ato 5.5 se 6.3 që ka zhur më më të rëndë. Shumë zhur me bukur. Paska zhurme në udjes marshë. Në fund në folje. Manëvrushëm, pra e shkile sa është i mirë. Shumë i qëndrushëm në rrugë. Se për rizikoj shumë se janë pa roba. Janë pa roba motorit, se në roba janë. Po handër me ne. S'ka fajnë se kjo është fix për i stratë e BMW-s. BMW për BMW. Thjesht kjo është motor, është makinë. E një ta kategori për i stratë. Si topologji po themi. Oke, atëherë mbyllim këtu. Mund të i fuzi kafe këtu në fresku tani. Edhe shifemi në review në radhës. Mos harroni të bëni subscribe, e keni këtu poshtë. Subscribe edhe aktivizoni atë njoftimeve. Hop. S'na pa fare. S'ka fajo futa dhe unë keq. Ju pafshim.